Hera e dytë. Paske memorie të jashtëzakonshme. Jo memorie, Korabi përndryshe Bravo i qoftë. Është enciklopedi e futbollit. Na kemi punu bashk në Klinë edhe kemi funkcionu në mënyrë fantastike, normalisht me përkrahjen e Fabian Veselit, Normal. Presidentit, i cili na ka përkrah jashtëzakonisht shumë, na ka mbështet edhe përshëndesim prej këtu. Ju urojna suksese në garat evropiane. Faleminderit shumë. Por që Korabi është pak modest edhe nuk del në televizor. E këtu te na me konë modest nuk Ta marrin po të keqe. Apo kupton, për çka thonë fryna ka pak, apo kupton? Një mentalitetin. Jo, Korabi ka të çdo loje pas ka parë. Sot a ke binë ti me ardha? Sot. Me Korabin kemi folë edhe është mirë me ardhë Korabi pak me njerëzit e tonë kanë nevojë edhe emisionet tona kanë nevojë për ma shumë përmbajtje, se edhe besoj që në mrena përmbajtjes ka edhe edukim, edhe për brezat e ri. Edhe Njohuri sa të duash. Njohuri Korabi ka sa të duash, është, po them, për mendimin tem është drejtori ma i mirë sportiv, të më falë Valon Bytyqi, se tash jemi të punë. Me livdu ato i bjen, apo kupton, kur domi Valon tani foli për ty. Por Korabi është, vjen edhe nga një familje që ka dhonë shumë për sportin, por edhe vetë e ka edhe pasion, edhe me të vërtet është i aftë në punën që e bën. Vërtet kjo. Genta.